Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë si çdo mesdi. Do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një histori që me sa duket do shkaktojë pikërisht reagime të shumta. Do të kemi një divorc live të drejtë për drejtë në këtë studio, një zonjë e cila prej vitesh jeton në Zvicër dhe është me origjinë nga Kosova, do të tregoj kalvarin e gjatë të një problematike që ka shoqëruar, që nga momenti 17 vjeçari martesës me bashortin e saj, largimi në një moment shumë të vështirë të një jete bashortore për ardhjen në jetë të një fëmije in vitro, zotria largohet dhe i rikthehet dashurisë së tij të parë. Por nuk mjafton vetëm kjo, çështja është që çifti ende nuk e ka kryer divorcin. Zonja do kërkoj divorc të drejtë për drejtë live në studion e emisionit me zemër të hapur, por kemi shumë për të folur edhe për pasurinë e tyre të përbashkët që zonja pretendon se bashorti i saj ja ka marrë me pa të drejtë. Ndërkohë që ne kemi kontaktuar edhe palët, edhe bashortin e zonjës, por edhe personin me cilin është larguar. Se kush janë korrespondencat e kolegës tim Anil Ahmataj me palët, ne do t'i japim vetëm pas pak me njëherë, sa po ju të njiheni me insertin e përgatitur nga stafi këti emisioni dhe do rikthehemi, jo vetëm me zonjën drejt për së drejti nga Zvicra në një lidhje Skype, por do marim edhe mendimin e specialistëve tanë. Për më shumë, dish një insertin dhe rikthehemi njëherë në studio. Sa ko që ndruat bashk, ta njënit karakterin e njëri tjetrit? Nuk kemi kanë shumë 2 muaj. 2 muaj? Pas të e vendosëm për më bashku. Po pse ka qpak? Pse ka qpak? 2 muaj njoje? Në dhja vetë pëse të shpjegoj. Mirë, në bisedat e para që keni bërë me njëri tjetrin, qëfar i keni premtuar? Sa e rëndësishme ishte familia dhe lidhja juaj? Premtimet kanë qenë shumë të mdoja, si nga mundrat e ka aj, dhe premtimet e mje i kumaj deri sot, po aj asë pak heq. Sa vjeq ishe ti natë ko? Aj e kishë pozët 17 vjeqe. 17 vjeqe. Po. Po? Edhe pas me vendosëm, më matum, një regulova dokumentet e mora këto, në Zvicër, një tuam 16 e gjysë dhe më thanë, edhe aj gjithësik ishë pas pjanët e veta. Po? Edhe sikur që ka pa më daj, kom punu, kom me dëshmi, po? Kom dokumentat, kom punu, aj ma shumë ka najtë se ka punu, e kom bëjt jo si burë për si fëmi, kom njerë dëshmitarë dhe kom dëshmija gjallasit. Edhe pas taj aj kishë punu kitë në shpinës, aj kishë pozit të përti arritur qëllimet e veta dhe popular. Për para se dalim të qëllimet e ti, që ju i quani qëllime në vetë vete, por në një mardënje, ashtu si qënis, ashtu mund të kete dhe një përfundim, në qovë se ka një problematik gjatë rrugës, nuk është e pakët të jeto 17 vite me një njëri, dhe aqë më tepër që ti thua kishte planet të cilat a i ka kurorzuar. Unë thash pak më përpare, nuk e dija më ndoj që Eli apo jo, që ne kemi kontaktuar me zotrin, por edhe me personin me cilin ju pretendoni sa i jeton sot dhe ka pasur lidhi për para se të lidhej edhe me ty. Në fakt, zonja deri në këto momente nuk është përgjigjur vëdhën bashorti jëtë. Por, për para se të themë, se qëfar ka thëna i, si ka kërcënuar a i, me qëfar nga ka kërcënuar a i, ty apo neve si redaksi, unë do të ndaj edhe... Në fakt, ju e kishit lajmruar për transmitimin e këti emisioni, dhe a i të eksa komunikonte me kolegen time, bëri të pa diturin, që po telefonohej nga një emision, gjithsesi do t'i sjaroj më pas këtë gjëra, sepse kam edhe specialist në këtë studio, avokate dhe psikolog. Si ka qënë mardhënja juaj, të pak të në kur ti e mendon sot, gjak fëtot, si ka qënë? Ka qënë problematike, ka qënë ngrot? Problematike ka qënë nga ona e ti. Pse? Gjithë mu nuk. Po bërë se gjithë ka dalë, ka bo qefët e veta, normalë në si të gru, gjithë këmë gjelezu, edhe në katë rasu e ja këmë falë, më ka lutë, falë, ma ja këmë falë, ja njëherë, po mjëra herë, do të bëhët mirë, do të bëhët mirë, në të shkohën e fundit, dhe më shkohën e fundit, ja njësi shumë rekenë të e në telefoni, dhe isha pëse përre në telefon, se këmë nuk të këmë të polisë, po gru të këmë, me gjithë ta njëtën më zma taj me trasfia kishë pas shku. Ta është më si ndodhë këtë rrasë, si shoqënia, si njërë familjarë këtë më kanë të regu se ajnë vetë me trasfia ta jetu. Po, ndërkohë nuk ka nevojtë të thotë shoqëria, Eli, sepse ju thoni që unë disa herë e kam konstatuar trasfinë e ti. Po, e kam konstatuar. Por ti e ke falur atë, apo jo?
e kom pojë për hotët bidashmi, në kur nuk e kom dojë në arjen dhe i ti. Me gjitha të qështja e faljes të traktisë shumë personale dhe shumë individuale, me gjitha të unë hynë në target grupin e personave që mendoj që traktia nuk falet përsa i përket respektit që duhet të keshë ndaj vetës. Pra, ti nuk e respektuar ndjenjën tënde, kur një person të ka traktuar me dikët tjetër, do të thotë që ai nuk ndjehet komod me ty. Absolut. Po pse se ka thonë atë, unë ja ku kërkuar dhe ma herë ndonë, në të shqit nga të dojo. Mos më ndonë, Eli, që ke pasur një loj, si të thuash, fiksimi ndaj këti personi? Se kjo nuk është dashuri. Ti ku nuk dashuron do të vete, nuk mund të dashurosh personin që jeton me ty. Urna? Ti ku nuk dashuron vetën tënde, ku nuk e respekton vetën tënde, nuk mund të dashurosh një person tjetër. Urna, nuk e kisha dashuru vetën tema, se dhe vetën nuk e kom respektu tash të di, tash të di vetën se qka kam bo. Unë e pranoj, që që e këmë posë në dëshmit ma dhe zi që më kuptani, që ke falur gjithë shka, duke shkelur edhe ndjenjat e tua. Absolut. Mirë, ju po të regoni që në martesën tua e 17 vjeçare ti ke punuar vazhdimisht. Po. Personi bashorti ka punuar i luhatur me sezone, me periuda. Ilo, ma shumë që jo se po, e ka përfitu një penzion zvitës, këtu njëtë. Po nuk janë edhe atë shumë për mu, pare, dhe se vjenë pare, shumë për mu vjenë drejtësia, më të shumë. Në këto 17 vite, ju keni tentuar të bëjni prinder në mënyrë biologike? Po. Qëfa nuk shkonde të kjo? Kemi tentu dhe në fertilitet, dhuher ma herët, këna dhe shtu, ta shë para se me ikë, dhe me thonë në procedurin a konën, i kam edhe dokumentët, i kam edhe njek dëshmitar spitalin e këtuin. Dhe me thani, unë nuk e kuptet se ka bo këtë gjaj, a ka lujt loj, për mu ka lujt loj, me mu që t'i hu gjurë më të ti, jena kom në proces fertilitetit, me gjithë më kalona dhe shumë keq, se e kumë përkëri një operacion, e dina i shumë mirë, të pak të nuk dosh një SMS me shkujt me thonë, hej, a je mirë, edhe pëse mi bo këtë gjaj, për s'fa. Do flasim për largimin përfundimtar të ti nga ty, por pyetja ime konsistonte që ju ndër vite keni tentuar të bëheni prindër në mënyrë biologjike. Unë të pyeta ku qëndron problemi, ose kur mjekët atje në Zvicër ja u prenë shpresat? Deri verës, problemi për fëmijët, kur mjekët nuk më kanë thënë se është definitiv ki problem. A ishte një problem shkak i marrëdhënieve tuaja personale, mos ardhja në jetë i një fëmije? Për mu nuk u kona dhe ajë kur nuk u shprej që është që ki problem. Kur ajë nuk u shprej atë një herë që do të plergohet atë diqka. Unë kur jem në këtëm pasë më rëzimin të ema, gjithë mu më ka thonë mua, hajë që zoti, është ka bollë edhe... Po kur morët inisiativën, do me thënë që ju të sillnit një bebe në rrugë të tjera, si që është qështja e bebes in vitro. A i ishte dakord, apo nuk ishte dakord, i pak nachur? Po, dakord ka qërin. Po? Atit e miru ka qenë dakord, dhe i ka kry kontrolat, të që unë nuk i diloj lodrët që ka bëaj, po për më të fundi rezultati dojnë që vetëm ka asë sa më raporti ku gjurë më të tina, dhe do më thonë, si në bas meje, si në bas vetës që ka bëaj, s'ka qenë dakord. Dhe me ndimin të. Do me thonë, ti thua, El, që a i për kundrejteje, drejt për drejt, teta tete, balë për balë me ty, ka thënë që po, por veprimet e ti të regojnë të kundër tënë. Po. Atërë, sa herë keni tentuar në mënyrë jo biologike, por me ndërlurjen mjekësore? In vitro, dy herë kina. Dy herë? Tri herë kina tentu. Tre herë? Në falë, tri herë, të kjo e katër të herë, edhe në katër të herë kjo i vëtëroj kështu. Herën e 4, mund të në thuash si veproj, të la ty në klinik dhe u largua? Herën e 4 është kjo që u largua, po. Kur është larguar, mund të a themi? Me 4 djetor. Me 4 djetor të 2020-ës? Po. Qëfar ju tha në momentin që u largua? Ati ka qenë edhe një mësafire familjare, e tina. Po. Edhe u qënë në gjesë, dhe me thonë një natë, para i qësë normal ka komuniku me mu kejtë, dhe me thonë në kur një lodër e tina, po nuk përhin ma shumë, nuk pipejti familjarët e tina, vetë problemi jo, dhe me thonë. Një gënjë e shrebani që duhet në shku në Kosovë i ka disa probleme familjarë, unë i thashtë, po ti nëse shkanë, edhe unë e ve,
Ai nuk pranoj, ai në fakt nuk ish pas me shku në Kosovë, po kish pas me shku atje ku ashtë, në atë shtetin që edin ju. Edhe natën e fundit të ramë në gjumë, normal që një qëtë, me asë të që më njësë, bo një ka shkoj blejti në hangën, në beti, ta ka nevoj di qëka në për shpet. I bo një do blejti di qëka pruni për të ngrën, edhe ta unë për shkoj ka ishtë dite premë të adit, a për shkoj një gjumë atë në gjami, ta si dhe një simant, ta dhe vanona pak. Okej, edhe unë ka dojtë i shpisë, kënë ora një bëjtë një zegë. Në edhe dollë, kret të në ditën, më dha shuit një sms ora 2, më ka thonë që jam me një shok, më dojnë në Gjermani, vanona pak. I kam sms-ën në dëshmi ketë. Edhe ma, më dha shuit, të në one këmë putu që ka shku në Kosovë, i këmë që ka i rëplanit me shku në Kosovë, me folë me ta, a i nuk ka qenë në Kosovë, absolut. Dhe këmë të kota këtu me familjarët e tina, më ka thonë që aja është në Kosovë, në vjenë të shpia, në fatë familjarët e tina kite kishin ditë se ku që është tek është puna. Dhe më thëmë, por familjarët në shpe që i ka për me thaj, jo jashtë të shpiz, më të radhla, kite kishin ditë të situatën. Edhe dy jodë, më ka thonë që jam Kosovë, si keshëm ka i pi probleme, edhe s'ka kontaktas me familja, apë realiteti kënë që aji ka qenë atje ku ashtë. A i nuk ka shkelur si pas teje asë njëherë në Kosovë, nga data 40-orë të 2020-ës, dhe është një shtetë europian. Jo, nuk ka nevoj shteti, gjithësësi është një shtetë shumë afër Zvicrës edhe nuk ka nevoj të përmëndim se nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme është që ju të paktën kure keni denoncuar këtë rast në redaksin e emisionit tonë jeni shprehur që bashkëshorti ndodhet pikërisht tek e dashura e ti e parë, për para se të të njënë të ty. Qëfar ka ndodhur, si e ke zbuluar ti këtë gjë? Këtë e kam zbuluar, unë e kom pyqë një familjartë, dhe unë e kom thonë në ndoshta ka dalë mu qëtësu e hajde, si të tash maherë dhe në gjithë shka kom pranë në të gajë, po një tërshën fan i familjës më ka pjenë telefon, ka thonë janë të lujtë loja me ty, se realitivi është kështu. Edhe të në unë e kom zbulu, edhe kom pate që familja janë të sljarë ti, do me thonë vetëm familja këtë samë, do me thonë vetëm qëpijës tina, motrat edhe vlau. Kam e poshë zbuluva të femën, ake, edhe një në internet që gjithë ake, që gjithë në numrin e nana shashin femës. Po? Edhe i shkujta atina, të është unë do të komunikën me familje në sojna, në të bu vonë heqë, të se ka besua, nuk dijo në që ka kam menduaj. Edhe të polja me nana në dhe të zoja e dini që në bajzë dhe ju qështu qështu me burën të, në bajzë dhe të se ka mojt i burën të burjet ka i qëta prejteje. Edhe ma kam bëllë telefoni, kom provu të hajnë kontaktu në azojnë në folësin si femën, si nati, absolut nuk u paracit. I e mundu me burën me komuniku, i kom vonë këta shantë të tja kom vonë, nuk i dhjo në që kam vendonaj, 17 nuk të lërë, bilet pak të nërë me bonë ndarë si se e kime një shpime qëra, duhet për të në shkullë e studet, në më rrenë, po të e kom që, nuk e ka që, absolut. Kom dëshmi, kom ditë për ditë i fire, telefon pës, vjen t'i krymë se këtu, si kur që rëdot, a i kjetë në jetën e vetë unë e temë, me zasë në bëjë kërkan. Pra, Eli, ju përkërkoni divorcin live dhe të drejtë për drejtë që zotria ta dëgjoj. Divorcin nuk ja japë me njëherë. A, nuk do t'ja japë është me njëherë. Divorcin absolut nuk do t'ja japë, po djenë ta hekë mi shpijen gjana që i kënat përbash, ta i rrugën e vetë në rrugën temë. Kërkon atë ndarjen fizike dhe jo ndarjen ligjore. Kërkon në divorcin fizik fillimisht dhe që a i të marri gjërat personalet të ti nga shtëpia, nga banesa, dhe ndërkoha të ligjor, thua, nuk do t'ja japë me njerë. Pse? Përsëri, mendon se mund të rikëtet të këtu? Pse? Pse? Absolut, nuk besaj që rikëtet. Kjo është një loja akmarje që kërkon të ambash pengës, zotrin? Po, do të akmarë me dhonën në ndajti, si kur a i që shma ka bu mund, a i ka bu krim ndaj me një. Se a i ka mujtë dhe të rrishë ka posë shansa për të largua e jo kështë të mjërë katastrofale. Dujë avdit me me gënjesha, do të ve. Ju i vërtetoni të gjitha sa rëfyet në emisionin me zemër tapur, por që duhet jenë prova shumë kokforte dhe shumë të detajuara edhe në gjukat. I me gjithë se a i gjema ka bloku e majlite, më në të fatë mirë i kam gjithë fotët bëme, që të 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 të
Ai nuk më ka thonë që ne bashko më po vinë vitër I kërinë për gjana, ta këmë quë letrën, apo... I kam të dëshmi këtë mujnë ja dërgu të është lajtë në njëra. Po, atër, flasim për divorcin fizik që kërkoni dhe jo atë ligjorë, sepse një problematik tjetër e juaja është edhe pasuria e përbashkët bashkëshortore për cilën ne do flasim pak qaste më vonë me njërë në bas hapsirës publicitare. Publicitet dhe rikëthejmë me fakte dhe detajet të tjera të kësa historie që thash do shkaktoj një loj rëmuje për audiencën, por edhe për personat e përfshirë, sepse ne kemi pasur një korespondencë në fakt edhe me bashkëshortin e Elit. A I thot diçka krejtë të kundër, po asë njërë nuk I jep sjarime të pak të në këtyra akuzave të drejt për drejta të bashkëshortes së ti. Po flasim për tradhti bashkëshortore edhe për marjen në mënyrë të pa drejt, pikërisht zonja e tha edhe pak më para, që ai ndaj meje ka kryer një krim, absolutisht zonja ka të drejt në qofë se historia është kështu si që thot zonja, por ka përvecuar edhe në mënyrë të pa drejt pasurin e përbashkët bashkëshortore, detajet të cilat do të ndajmë vetëm pas pak me njërën pas hapsirës publicitare. Miqtë e mi jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë mbas hapësirës publicitare. Jam përsëri me zonjën Eli, e cila prej vitesh jeton në Zvicër, po flet për martesën e saj shumë problematike 17 vjeçare dhe për largimin e bashkëshortit me datën 4 dhjetor të vitit 2020, pa I dhënë asnjë lloj shpjegimi sipas Elit. Gjithmonë ky pretendim që do të largohet dhe mes tyre ka përfunduar gjithçka. Zotria ka pretenduar sipas Elit që do të shkonte në Kosovë. Ndërkohë që nuk ka vajtur asnjëherë në shtetin e Kosovës, ka shkuar në një shtet evropian shumë pranë Zvicrës dhe është rikthyer sipas Elit ke dashuria e tij e parë. Ndërkohë që nuk e di se ku I bazon të gjitha këto fakte dhe prova. Eli, më dëgjon? Po. Atëherë, ku I bazon të gjitha këto prova dhe faktet, vetëm se ke folur me nënën e kësaj vajze? E kësaj gruaje? Jo, më kanë kontaktuar edhe familja e burrit të saj. Se këtu është punë trastie, dhe më thonë ajo... Se edhe zonja është e martuar? Zonja ka qenë e martuar, dhe më thonë zonja u shkorëzu, dhe më thonë ka dalë për shtisë në muje nëntor, dhe nëntor ka qenë në shtisë burë të saj, me tre fëmijë të saj. Në kohës që ka qenë e martuar me burë në saj, kishë pas kontakt me burën tim, se kanë kontaktu familja e burrit sajnë, ata më kanë kërku mund, më kanë dhikë shpjegim si është puna të onë, unë I këmë thonë me 4 vjetorja, këmë këtë regu realitetin, edhe për këtë të rrasë që këmë këmë një këmë të abile, jam kërcmua dhe nga ishë burri, këmë edhe mesajët më një asë që e kërcminit, që mi ka banë, dhe me thonë kjo është trasi edhe nga gruja e ti, tash që ka ku ashtu jetu ati, është shumë pak I vërtet që ki është ta ajon, kom edhe fotët që më kanë dërgu, edhe kjo është trasin si nga ona atojnë që ka trasu burrën e vetë, si nga ona e burrëta. Mirë, pak më përpara, Eli, unë pyeta që ju do të kërkoni divorcin live dhe ti thua vetëm divorcin fizik, të vi të marri gjërat e ti personale nga banesa dhe të largohet. Përsa I përket, divorcit ligjora I ka bërkri me mua dhe unë nuk do të e hapë kur atë. Mirë, këtë da diskutojmë vetëm pas pak. Sepse kërkojnë të ndërhyjnë edhe specialistët e kësaj studio, avokati, njëkohësisht edhe psikologja. A mund të më thoni, ku e keni bërë martesën tuaj ligjore ju, në qëfar vëndi? Në Zvicër, në Kosovë? Në Kosovë. Po? Në Kosovë. Po? Në Kosovë është e bërë, në është e para që të rëdhë në Zvicër, normal. Mirë, mund të më thoni në qëfar periude, në qëfar date në Kosovë? Me të pari në 2004. Në 2004 në kur? Me të parin 9 mujë, gusht. 9 gusht? Po, me të parin gusht. A, me një gusht. Me një gusht të vitit 2004, po. Atër, besoj se do jetë gjukata në Kosovë që do vendosi pro apo kundër divorcit tuaj, gjithësësi ne jemi këtu për të sjaruar të gjitha... Unë ka pëllu divorcin të në Zvicër, se në duhet në darin të abajtu në Zvicër, pasaj në Kosovë. Po Zvicra me sa di unë ka një afat 6 mujor që I jepë qiftit ko për të reflektuar nda njëri tjetrit. Që në basë informatëve të mija 2 vjetë. 2 vjetë? Po. Do t'ju japi 2 vjetë ko, që ju të reflektoni.
Mirë, është njohur bashorti për sa i përket kërkesës tuaj për divorcë në Zvicër? Unë kom provu të kontaktoj me ta, të bëjmë një marrëveshje, absolut, vetëm më ka gënjy, do të vinë Zvicër, kam avokat, kam ashtu, deri tashtu, në kërkush nuk u paracit. Dhe në malë që është një këtumë, dhe nga ona jam, për gjithë shka është një këtumë. Mirë, atërë, flasim pak një akuz tjetër e juaja është edhe përvecimi i pasurisë përbashkët bashkëtore, shumat të cilat janë të konsiderushme. Mund të më thoni si ka përvecuar ky zotëri dhe pse e pa disni sot në studio? Po, kështu, është i kam edhe dokumentet. Unë e kom punu, është dhëtë një atë 3 vite ka të du me moni penzion të vitrës, edhe nuk ka fitu asë një cen, dhe më thëmë me gjithë me rogën tem ka jetu. Edhe dokumentacionet e kërëjën gjithë janë kom hitë, po a i kishë një loja, qëllimi shkom atë si bakë fjallëve që ka thonë a i ka full me njerë. Edhe më në fund i takoj një pa shumë e parash, atë i ka marrë gjitha me veti, kom dëshmi, muje në nëntori kanë një 19 kronga në kontë të tina, i kom dokumentat këtu me veti që e kiki kom. Edhe, dhe më thonë këtë parë që e në konë, atë janë parët përbashka, me gjithë se në shpinë tam i ka përfituaj ato, edhe gjithë e i ka marë në vejtë. Mirë, nuk e di, si është gjëndja... Betëm veturën s'ka mund me marë, ka tentu edhe atë, ka këshyrë me jo për shesmi, se është e preshtja, për lejmërojnë sigurim, ka tentu edhe atë, po në nuk këmë branu për fatë mirë, për fatë mirë, nga rrëzë zote edhe atë, dhe me thonë edhe veturën ka të në tu, po s'ka mojë se konë në mërtinën, edhe vetëm veturën shë e kalonë edhe absolut qëtër këtë ka marë me vete, edhe një telefon, nuk mujë e kuptu, edhe të një telefon që e këmë pasë rezerve dhe ata e ka marë me vete, me gjithë në ka thonë taksaj, e këmë dërgu, të e në kitë rana, dhe rrëzë në mu absolut këtë në këmë kaosë, edhe kaosë borgët e familja jem, asë familja ku ta qenë momentet në të fështira që i kanë bimu. Mirë, do doja të të bëja një pyetje pak sa delikate. Ju i keni prej shpresat për një shtatzanin vitro tashma, apo jo? Po. I keni... Këto 4 herë tentativa për të mbetur... 3 herë, do me thonë 4 herë nuk kam arrit me bose... Nuk keni arritur se zotria u largua. Mund të më thoni ju kanë sill shqetësime, qëfar thonë mjekët? Në lidhje me gjëndjen që ju jeni? Jo, mjekët endë nuk e din për largimin e ti, se kom pas një operacion dvogël për fatë mirë, dhe më tonë pritë operacion i madhë, edhe e ka ditë shumë mirë që kom operu. Jo, dështimi i 3 herve, të lutem, më dëgjom e vëmëndje Eli, dështimi i këtyre 3 herve, ka sjellë ndo një shqetësim emocional, psikologjik, fizik të kju? Emocional të kënë po, për të ajë nuk mujë me thonë kur gjohë. Kur thua emocional, qëfar do të thot të këty? Do të thot që kam pas shumë që me pas sukses, po ja, s'kam pas sukses emocional, edhe psikologjik mujnë me thona, ma shumë emocional. Kush janë shqetësimet që ti ndjenë? Mund t'i themi pak? Shqetësimet emocionale, psikologjike që ti ke ndjerë, se në studio kam edhe psikologi e cila po të ndjek me vëmëndja. Kush janë shqetësimet që ke pa gjumësi, nervozizëm? Po kam të shëllë nervoz, pa gjumësi, që të orë. E di pse i themë të gjithë këto Eli, sepse je shumë e qetë në ato që thua, pra ndaj? Absolut se jam me tableta, i kam 3 lojtëra tableta që të suse, i marë, dhe me thonë, dhe pratjem për, po si mora tableta, absolut nuk jam mirë. Atër, jo më kotë në imbajtë më anonim dhe në këto qaste, emrin e bashorti tuaj, por një kosisht edhe të personit që ju dyshoni që është me bashortin. Një kosisht e për shumë është e vërtetë. Mirë, unë nuk do të bëj me dije asë emrin e zonjës, asë korespondencën, qëfar i kemi thënë ne në faktë, ne i kemi kërkuar thjesht që ajo të japi versionin e historisë, sepse ju ditën e sotme do t'jeni pjesë e këti emisioni dhe akuzoni për prishjen e një familjeje, po e the me pak fjalë që mos e pareqesi regjia në Wall, pikërisht korespondencën me zonjën, dhe zonja në akthen një përgjigje. Më falni, nuk ju njo as juve dhe as emisionin, i drejtojt kolegës time.
por as personin që më përmend, pra as juveli. Veç, ju lutem, jam nën me tre fëmijë dhe jam grua e martuar. Mos më krijoni probleme në familje se nuk kam lidhje me ju dhe me zotrin. Që ne I thamë në qofse ka krijuar. Tani të lutem, më dëgjo deri në fund. Kam pas dëshirë me ditë që personi që më akuzon të bëj një denoncim në polici, për atë dhe juve, ju kisha lutë mos më prishni jetën që kam me familjen time të mrekullueshme. Keni diçka për të thënë? Po, kjo është tek gënjeshtër, unë kam fakt që mund më jap çu juve në shtëpinë e saj ku është burri jam. Edhe kam fakt ish familjen e burrit sajna. Ja, dërgova kolegës tona dhe kam pak që I kum shtrujtu në kësaj ngruje. Kujtja keni dërguar? Po nuk ka përgjigj. Edhe njerë, kujtja keni dërguar pyet psikologja? Ja, kam dërgu kësaj ngrujes. Kum provu me komuniku me ta, nuk mu ka përgjigj absolut. Po. As nana e saj. Nana vetëm një herë që ka hapë telefonin edhe këtë fjallë ma ka thonë. Edhe kam dëshmin që burri e mështë ajo, edhe aja nuk është në burrin edhe në smite, edhe ajo është vetëm me pasurit. E një pëse është ka që rëndësishme për ty për të kontaktuar me këtë zonjë, pra që ka shkruar? Pëse është ka që rëndësishme që ti të kesh një komunikim me të dashur, në ashtu si që pretendon ti, të bashortit të ndërko që logikisht, për çdo kohë që na ndjek, ti komunikimin duhet ta kesh me bashkëshortin, pra me burrin tënd. Nuk mundesh që çdo pëlqim apo çdo pretendim që ti thua që ai të ka tradhuar ty për 17 vite, të kapësh të gjitha gratë e botës një nga një për të pyetur në lidhje me bashkëshortin tënd. Pse është kaq me merak nga ana jote? Pse ti e ke Me merak është se ajo po gënjen. Edhe shumë ashtu bënje, edhe shumë ashtu të pol keq për mu, me gjithë se të ju nuk ka pol, amë në shumë e vërtet, se këtë në gënjesha, kjo punë, edhe njëherë kom provu, edhe ma nuk du të ja diju, në du me pasë punë vetë me ishë bashkëshortin, tim të regulloj senet e mija, edhe nuk kom interesan. Amë në aja që ka thamë, nuk është e vërtet, për këtë punë shumë është e vërtet, që kam dëshmi më një atë rëgu. Do të thotë që ju thoni që bashkëshorti juaj ka një lidhje apo po jeton me pasuquatur të tij? Po jeton. Po ajo ka një bashkëshort dhe tre fëmijë, po e thekson vetë. Jo, rranë është kjo, është ndame. Atëherë, mirë, do doja të tregosha pak e kujdesshme edhe me përgjigjet që ka kthyer bashkëshorti juaj, por ndryshe nga zonja e cila nuk e njinte ekzistencën e këtij emisioni, që është pak sa e çuditshme, sepse ne kemi 16 vite në transmetim të drejtë për drejtë dhe dashje pa dashje kemi bërë histori si brenda territorit shqiptar ashtu edhe jashtë territorit shqiptar dhe sidomos denoncime të shumta ne na vijnë edhe nga shteti I Kosovës. Jemi drejtuar bashkëshortit tuaj, I kemi thënë se kush jemi dhe çfarë kërkojmë nga ai dhe ai thotë, "Më falni, së pari thot një, e një emisionin tua, jeni një emision shumë I mrekullueshëm, por kam një luetje për ju që mos bini viktim e një personi që gënjen dhe është në ndikimin e medikamenteve qetësues dhe shpif çdo gjë, thot, dhe merret me gjithë shka të këqia që ekziston. Për këtë person, ju kisha lut mos më kontaktoni. Kam respekt për ju si emision dhe gjithë shka, por mund të bini viktim e një personi që gënjen dhe vuan nga sëmundja mendori që ka. Kërkoj nga ju të keni kujdes me emrin tim personal, çka flitet apo çka bëni, se kërkoj llogari me gjyq për ju dhe për personin që ju po ju gënjen juve. Së fundmi do bëj një denoncim ligjor. Mbasi kemi një ndërhyrje të avokatit Ylli Kameri për t'i shpjeguar a ka ai një lloj shpjegimi për pasurinë bashkëshortore. Zotria kthen një tjetër përgjigje. Atëherë. Po. Ne po I përmbajemi ligjit dhe I kthen përgjigje në fakt kolegja ime që po I përmbajemi ligjit dhe nuk po ju përmendim asnjë emër, asnjë të dhënë për t'ju identifikuar se kush jeni. Faleminderit thot nga ju dhe juve kujdes mos bini pre, vazhdon akoma duke u shfaqsuar dhe duke thënë që ju jeni një person me probleme. Ndërkohë, mbas pyetjes,
Ju vjen një pyetje, e pyet kolegja ime nga avokati studios zoti Ylli Kameri. A keni një përgjigje sqarues me prova për sa I përket akuzës ndajush nga bashortja për përvecim të pasurisë së përbashkët? Do të komunikoni me policinë zviceriane në kantonin që ju ndodheni dhe nga avokati që do marrë tash për të padrejtat që ju dhe personin në fjalë po shpifni. Për zotrin dhe për zonjën një sjarim, nuk po shpifim asgjë, po ju kërkojmë juve të jepni shpjegimin tuaj në qoftë se jeni përballë një personi me probleme të shëndetit mendor, mund ta vërtetoni shumë mirë këtë gjë nëpërmjet korrespondencës. Nuk kemi përmendur dhe nuk kemi prekur as pak figurën tuaj, nuk madje dhe Elin, për shkakun tuaj që mos identifikoheni, kemi thënë vetëm një 33 vjeçare nga Zvicra, as kantonin ku ndodhet dhe as emrin e saj, madje me një pseudonim të përafërt me emrin e saj. Gjithsesi, këto janë të gjitha sqarimet edhe për zonjën edhe për zotrin, përpara se të kaloj tek psikologja, që besoj se ka shumë për të thënë. Menjëherë fjala kalon për avokatin dhe ndërmjetësin zotin Ylli Kameri. Avokat? Po. Jo, për zonjën Meli do të thonë më rezultoi vetëm një pyetje ndoshta do të kisha për të. Më rezultoi që jeni drejtu një avokati në Zvicër për sa I takon martesës. Po. Avokati është drejtu gjykatës apo ju I vetëm thjesht avokatit? Për momentin I kam vërgullu dokumentet në halën që ka drejtu gjykatës. Okej. Kemi arritë reagja ende. Po. Falenderoj zonjën Meli që ka besu të emisioni me zemër të hapur, u bëj thirrje të gjithë personave që ka një problem për të trajtu, për të trajtu me zemër të hapur, është një në mënyrat e ndershme për të trajtu një problem në mënyrë publike, në mënyrë transparente dhe për të marrë dhe mendimin e palës tjetër, sidomos në rastin kur pala tjetër fshihet. Absolutisht, në praktikën time në çështjet familjare, na ka qëllu dhe më thanë vazhdimisht që të trajtojmë probleme pasurore, dhe mendoj që çështjet më të ndershme, çështjet më të drejta janë ato në të cilat bashortët diskutojnë me njëri tjetrin, ndoshta në prezencë të avokatit, ndoshta në prezencë ndërmjetësit, ndoshta në prezencë të personave të tjerë të besueshëm prej tyre, ose ndoshta në privatësi. Kjo gjë nuk ka ndodhur për zonjën Meli, normalisht e ka vrarë, domethënë shpirtërisht. Duhet kemi diçka parasysh, legjislacioni shqiptar dhe legjislacioni Kosovës për sa I takon çështjeve familjare duket sikur në tërësi janë të ngjashëm, por janë të ndryshëm për sa I takon koncepteve. Fatkeqësisht legjislacionin shqiptar në raport me legjislacionin e Kosovës nuk duhet marr rolin e specialistit për t'i krahasuar, por legjislacioni I Kosovës është më I qartë. Në qofë se në Shqipëri koncepti bashkësis ligjore pra pasuria për bashkët mes dy bashkëshorë dhe kërkon artifica për të shpjegu, legislacioni I Kosovës është më transparent, më shqiptar, më I drejt për drejt. A I bazohet dhe më thënë të fakti që pronësia për bashkët e pronës së fituar më vonë është bashkësi ligjore që quhet dhe më thënë Shqipëri, që do të thotë gjdo mjet pasuror I shpenzuar gjatë martesës duhet të administrohet bashkërisht nga dy bashkëshortët. Legjislacioni I Kosovës parashikon një element që nuk e parashikon legjislacioni shqiptar, që bashkëshortët nuk mund të privojnë bashkëshortin tjetër arbitrarisht, thuhet, nga pasuria bashkëshortore. Në këtë rast, bashkëshorti I zonjës Meli, larguar nga banesa, kishte detyrimin, paktën bazën e legjislacionit Kosovës, që të kryente veprime të ligjshme, veprime të drejta, veprime transparente dhe të shmangte veprimet arbitrare, që është veprimi I largimit nga banesa pa marrëveshje ose pa I ofruar marrëveshje, do të thon bashkëshortit tjetër. Normalisht këto janë çështje gjyqësore. Gjyqtari ka qëndrimin e vet ndaj familjes edhe I zgjidh, do të thon me frymën e vet. Por gjithsesi disa gjëra konkrete, të cilat mund të jenë të prekshme për çdo person, mund trajtohen edhe publikisht. Në këtë rast, ne kemi një akuzë të drejtë për drejtë nga zonja Meli, drejt bashkëshortit saj për përvecimin e pasurisë bashkëshortore, dhe nuk kemi një prononcim për sa I takon, do të thonë, këtij fakti. Zonja Meli mund të ketë 1.500.000 defekte, por mund të jetë edhe pas edhe një defekt. Ne nuk e dim, do të thonë, atë. Personi që ka bashkëjetuar me të ish bashkëshorti saj e di shumë mirë se çfarë defektesh dhe çfarë pikash dobta, do të thonë, ka një person. Fakti që merr medikamente apo nuk merr medikamente, fakti do të thonë që e tregon problemin e saj publikisht apo nuk e tregon problemin e saj publikisht,
I takon vetëm zonjës Meli dhe bashorti saj duhet ja heqë këtë mundësi duke I dhënë të drejten për të sqaru ose për të shpjegu. Normalisht nuk duhet të hyjë domethënë nga ana psikologjike për tronditjen e marrëdhënies çiftit për shkak mungesës së fëmijëve, që do ta trajtoj besoj psikologja si njëra ndër mjetet lidhëse të dy bashkëshortëve për gjatë gjithë jetës, pasi në funksion të qëllimit të familjes, por në thelb do të thoja që nga mënyra se si u trajtu problemi, thelbi I kësaj çështje janë çështjet pasurore dhe një moment I cili nuk trajtohet pothuajse fare, domethënë gjykata shqiptare, është momenti I tradhtisë, zgjidhja e martesës me faj, një element I anashkaluar për shkak të mentalitetit ton, edhe do të thosha edhe për shkak të analfabetizmit funksional ligjor, sepse I lexojmë ligjet dhe nuk I kuptojmë, kërkojmë të thjeshtojmë problemet familjare. Gjë që e ka bërë tradhtin bashkëshortore një diçka pothuajse të lejuar, domethënë shoqëri, një diçka të patrajtuar gjithësisht, një diçka e cila nuk trajtohet as si element I dhunës në familje, as si element I marrjes masave urgjente, as si element I raportit me fëmijët. Normalisht liria seksuale në çift nuk është e lejuar. Shteti shqiptar dhe shteti I Kosovës e mbron familjen në mënyrë të posaçme nëpërmjet parimeve dhe tradhtia përbën një ndër elementet shkatërrues të dinjitetit dhe të personalitetit, të bën ta jetosh jetën me frikë, të humbet besimin për shoqërinë, për shokët, për familjen, për nënën, për babain, për prindin, për fëmijën, për çado që ke. Kështu që zonjën Meli dhe fjalët e saj edhe shqetësimin e saj të trajtuaj në emision, unë I gjej të drejta. Ne përmbajemi asaj që thotë bashkëshorti, sepse shpeshherë dëgjoj, unë falenderoj njëherë se bëre thirrje që pse zonja zgjodhi këtë emision dhe bëre thirrje të gjithë atyre që kanë diçka, një histori për treguar të vinë dhe të besojnë këtij transmetimi. Unë të falenderoj për këtë gjë, avokat, ju dhe Anxhi jeni nga bashkëpunëtorët më të vjetër të kësaj studie dhe dini transparencën tonë, por unë dua të them diçka për televizionistët. Jo çdo njeri që denoncon historinë e ti, denoncon rastin e ti në studion e emisionit me zemër të hapur, ka të drejtë morale, psikologjike dhe ligjore. Por ama, ai ka nevojë të dëgjohet nga dikush. Dhe për këtë, dhe ky është slogani I emisionit me zemër të hapur, tregoni historinë tuaj dhe më pas jeni ju që jepni versionin tuaj në ka të drejtë personazhi që denoncon apo personazhi që do denoncohet nga personi që është në studio dhe jo vetëm sepse edhe lidhjet Skype na e bëjnë shumë të vyer edhe këtë emision. Edhe sikur të kështu, që zonja për shkak të medikamenteve, ka probleme të shëndetit mendor, gjë që mua nuk më duket nga përvoja ime të pak të në rrjedhën kronologjike që ajo ka, se ka kohë që e ka denoncuar, si në momentin e parë, si kur ne kemi pyetur mbas 2 orësh, mbas 2 ditësh, mbas 2 javësh, dhe ditën e sotme, ajo e ka lineare dhe nuk gabon asnjë detaj rrëfimin e saj, çfarë do të thotë që është shumë e kthjellët nga ana psikologjike. Po edhe sikur të jetë kështu si thotë bashorti, këto zonja të cilat vuajnë nga një problematikë e tillë, duhet I lëmë dhe t'i përjashtojmë nga kjo studio, që ato të mos vinë në këtë studio dhe të qajnë hallin dhe problemin e tyre. Kjo është pyetja që mua më vjen drejt për së drejti. Ky zotëri çfarë kërkon? Kur ti e pyet drejt për drejt që çfarë thua për pasurinë e përbashkët bashkëshortore, ai me një kundrasulm thotë, do flasim me policinë, me avokatin, do t'ju denoncoj etj etj. Domethënë shumë agresiv. Ndërkohë që un kam prova dhe fakte këtu avokat dhe këta dy zotrin, si ajo zonjë dhe ky zotëri, duhen të jenë shumë falendërues që un nuk po I nxjerr sot në transmetim të drejtë për drejtë të gjithë korrespondencat që kanë me njëri tjetrin. Pra që diçka midis tyre po ndodh. Vetëm të kërkoj ndjes. Kam një dëshmi shumë të rëndësishme. Dhe kjo vjen pikërisht nga një zonjë të cilën në fakt e zbërthyem nga këto mesazhe që unë nuk po I jap në transmetim të drejtë për drejtë. Faktikisht kjo zonjë është ish kunata e zonjës me të cilën thotë që unë kam një familje të mrekullueshme, mos më prishni familjen dhe është ish kunata. Por për t'u treguar të kujdesshëm se çfarë do të themi me zonjën, nuk e di, kërkoj një konfirmim nga regjia. Mos është momenti një hapësire publicitare?
Atëre, duke qenë se jemi afër hapësirës publicitare, më duhet ta kontrolloj shumë mirë këtë telefonat, prandaj kërkoj një hapësirë të shkurtër publicitare që kur të rikthehemi në studio, kjo zonjë të jetë përgatitur me gjithçka. Un po them që gruaja me cilën ne lexuam korrespondencën dhe që ka tradhtuar bashkëshorti i Elit me këtë grua, ish kunata është me mua në lidhje telefonike. Do ta ndiqim publicitetin dhe do rikthehemi me hapat kujdesshëm me këtë zonjë. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, siç po ishini në titrat, në fakt që sapo lançoi edhe regjia, kemi një dëshmitare që hedh poshtë pretendimet e zotërisë me stafin e emisionit Me Zemër të Hapur, por mbi të gjitha të zonjës që pretendon që ka një familje të mrekullueshme, që ka tre fëmijë që po i shkatrojnë familjen e tjera si këto. Ndërkohë që avokati edhe psikologja kanë dëgjuar bashkëpisë sedimin tim me këtë zonjë. Ajo në fakt është ish kunata e kësaj zonje që pretendon se ka një familje dhe që nuk ka lidhje fare me bashortin e zonjës Eli. Atëherë, lidhe me këtë zonjë, të cilën rastësisht e kemi zbuluar nga korrespondencat dhe faktet dhe provat që ne kemi si emision. Po për të hedhur pretendimet, por njëkohësisht edhe shantazhet që bashorti i Melit, por edhe bashkëjetuesja ka në drejtim jo vetëm të zonjës Meli, por edhe të redaksisë emisionit Me Zemër të Hapur, e ndjekim këtë dëshmitare. Zonjë, përshëndetje. Zonjë? Përshëndetje. Ju jeni kunata e kësaj zonje për cilën, po, përshëndetje, po flitet në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Pra, ju e njini zonjën Meli apo jo? Po. Çfarë lidhje ka bashorti i Melit me kunatën tuaj, me nusen e vëllait tuaj? Ata tani bashkjetojnë, vëllau është ndonë në ndorë, ata në vjetorë bashkjetojnë, janë bashkë, do me thonë, tani jetojnë bashkë me një banetë. Kunata juaj më ka nisur një mesazh që thotë unë kam një familje të mrekullueshme, mos ma prishni familjen, nuk kam lidhje fare me zotrinë në fjalë, kam tre fëmijë. Ju po thoni të njëjtën deklaratë si zonja Meli që në nëntor, po? Po, nuk është e vërtetë se ajo do me thonë e ka prish familjen, arsyeja saj ka qenë vetëm ish burri i Melit, arsyeja pse është ndaja është vetëm ish burri i Melit. Do me thonë ajo më nuk e ka familje, nuk jeton me ish burrin edhe tre fëmijë, po ajo bashkëjeton me burrin e Melit. Pra ju thoni dhe deklaroni si kunata e saj, që me vllajin tuaj është ndarë dhe vllai juaj po mban tre fëmijë, ndërkohë që ajo është larguar dhe jeton me bashortin e Melit. Po, po fëmijë ende edhe na thonë e fëmijë janë, domethënë e vizitojnë edhe te babi edhe te mami, po ajo bashkëjeton me burrin e Melit. Nuk e di në qoftë se kanë të ftuarit e mi specialistët pyetje për të bërë në mënyrë të drejtë për drejtë, avokat, gjithçka është e qartë. Emrin e zonjës e kemi gjetur rastësisht në korrespondencat që ne kemi prova për zotrinë edhe për zonjën, por të dy fshihen, zonja është treguar më e saktë për sa i përket të paktën nuk ka bërë shantazh gazetarëve, por ka thënë nuk e njoh fare emisionin tuaj, por jam e martuar. Ktu zonja gënjen, ndërkohë që zotria herë mirëkuptues, herë jo mirëkuptues e njinte edhe emisionin Me Zemër të Hapur. Anxhi, ke pyetje për ti bërë zonjës? Jo, është e qartë. Do kemi një koment. Faleminderit zonjë se ju kemi shqetësuar për këtë dëshmi të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur ku vërtetohet tashmë gjithçka. Nëse Meli pas ka probleme të rënda psikologjike për shkak edhe të problematikës, faleminderit, ju përshëndes, sepse fliste nga larg zonja, të paktën kjo zonjë është ish kunata e zonjës e cila ka prishur një familje sipas edhe Melit ku vërtetohet gjithçka. Lidhemi me Melin dhe përfundon në komentin avokati. Pse ndodhë këshu avokat? Atëherë, zonja Meli, paktën nga intervista saj edhe nga mënyra se si u shpreh, më duket e ndershme dhe besnike përsa i takon kërkesave ligjore që kërkohen në një raport martesor, ka kërku të lindë një fëmijë, ka kërku do të thënë të krijojë familje, ka kërku që të administroj pasurinë e saj, ka kërku që të krijojë një marrëveshje me bashortin e saj përsa i takon pasurisë, ka kërku që të di për të ardhmen e bashortit saj edhe personave me cilët ai jeton, për të konkludu përsa i takon të ardhmen e saj, sepse normalisht është vitet kalojnë edhe ajo kërkon që të realizoj të drejtat e saj duke në përputhje me moshën e saj.
Dhe nga ana tjetër ne shikojmë një tërheqje, një adresim të problemeve tek institucionet, që do të thotë ti drejtosh problemet në institucionet, do të thotë të transferosh të drejtat tuaja tek persona të tjerë duke prit vendimmarrjen e tyre. Me sa di unë, legjislacioni zviceran edhe praktika zvicerane është e ashpër për persona që braktisin familjen. Gjithsesi, liria seksuale atje vlerësohet, drejta për besnikëri vlerësohen po ashtu. Prandaj edhe legjislacionet e huaja, ndryshe nga legjislacioni shqiptar, parashikojnë një periudhë dy vjeçare shkputjesh mes dy bashkëshortëve, në të cilët gjatë kësaj periudhe trajtohen të gjithë problemet, si ato pasurore, si ato personale, si ato morale, që do të thotë kur arrin të gjykata, do të thotë që familja përfundimisht është e prishur, pra nuk ka shanse. Legjislacioni shqiptar parashikon vetëm një periudhë një vjeçare pezullimi me urdhër të gjyqtarit vetëm që shurton procesin e zgjedhjes martesës, ndërsa legjislacionet e huaja japin domethënë një kohë më të gjatë për sa i takon prishjes martesës, edhe kur ka marrëveshje, pikërisht për faktin sepse marrëveshja është një nukël në të cilën investohen persona, si në të drejta pasurore, si në drejta morale, ashtu edhe për sa i takon të gjitha të drejtave që me cilën ata mendojnë domethënë që të vazhdojnë jetën. Pra, mendohet që me zgjidhjen e martesës mbarojnë të gjitha problemet, edhe problemet pasurore, edhe problemet e bashkëpronësisë, ose në ato mosmarrveshje të cilat nuk trajtohen gjatë kësaj faze mund të jenë objekt shqyrtimi gjyqësor. Avokat, fole për liritë seksuale dhe faleminderit që e përmendë si term, sepse duhet diskutuar vazhdimisht edhe në televizionet shqiptare, do ta ndaj edhe me Anxhin pikërisht këtë moment. Liritë seksuale njihen, të drejtat e liritë seksuale deri në një moment ku edhe tradhtia bashkëshortore, avokat, kjo liri seksuale nuk cënon palën tjetër. Është e dënueshme, paktën kene në momentin, në kodin e familjes, shumë e ndëshkueshme tradhtia bashkëshortore. Liria seksuale kufizohet, edhe normalisht është në momentin kur ke një kontratë martesore. Po, por kur kjo liri seksuale dhe kjo tradhti ka pasoja, si në rastin konkret, atëre është e dënueshme. Para gjykatave shqiptare kam pas raste kur edhe bashkëshorti tradhtar kishte lindë fëmijë me tradhtuesen, edhe nuk është trajtuar domethënë problemi i fajësisë në koncept. Normalisht duhet kemi diçka parasysh, që legjislacioni familjar dhe çështjet e lidhura me familjen janë shumë komplekse, jashtëzakonisht shumë komplekse, edhe për të vërtetuar disa specifika mund duhen disa shkallë gjykimi, edhe sot aktualisht ne jemi përpara një sistemi të shkatëruar drejtësisë ku një çështje zgjatet deri në 10 vjet, domethënë gjykat lart, nga data fillimi deri sa mbaron në gjykatën e lartë, mund të ketë edhe shkak për ta çuar gjykatën kushtetuese, për shkak se familja gëzon mbrojtje kushtetuese me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Dhe normalisht është një çështje e lodhshme, është një çështje me kosto. Duhet të bëj një pyetje avokat, pa dashur ta përfshi sepse nuk është pjesë e objektit të këtij emisioni sot. Zonja në fjalë, kunata e cilës ishte dhe deklaroi që po, nusja e vllait tim është ndarë nga vllai im në muajin nëntor 2020 dhe ky zotëri është bashkuar Burri Melit në 10 vjetor, ka lënë tre fëmijët, ka lënë edhe bashortin. Ti e di në çfarë shteti evropian ata jetojnë, por ne nuk e bëjmë dot publike. Ti e di shumë mirë që kjo zonjë do të ndëshkohet për sa i përket largimit nga banesa, largimit nga fëmijët, në momentin kur vendos të bëj këtë tradhti bashkëshortore dhe të jetojë me një zotëri tjetër, në momentin që nuk është transparente me fëmijët apo jo. Por shteti si Zvicra, nuk është shteti zviceran, është një shtet tjetër. Kjo si grua mund të mos ndëshkohet për tradhtin bashkëshortore, por do ndëshkohet tek braktisja që u ka bërë fëmijëve, se nuk ka edhe njëri dhe tjetri, ne nuk kemi kundra bashkimit të tyre. Pra edhe kjo zonjë mund të mos jetë ndier rahat në familjen e saj, dhe ky zotëri nuk është ndier rahat me Melin, por të paktën kanë qenë transparent, kanë mbaruar detyrimet e tyre ligjore dhe emocionale, psikologjike dhe të jetonin bashkë. Për këta të dy me mashtrime kanë braktisur martesat e tyre dhe sot janë bashkë me njëri tjetrin. Kjo është ndeshkueshme në Europë, avokat, dhe ti e di shumë mirë. Atëherë, çështjet familjare mbeten gjithmonë çështjet personale. Shtetet europiane kanë zgjidhur me një sistem tjetër. Zyrat e shërbimeve sociale dhe psikologjike në Europë kanë ushqime shumë të fuqishme financiare për shkak të sistemit lart taksave që aplikohet në këto shtete. Mbrojtjen e familjes ato e bëjnë me metoda të tërthorta, edhe me metoda drejt për drejta. Një ndër metodat e tërthorta është investimi në shërbimet sociale. Një fëmijë rritur në Zvicër
apo në Gjermani, apo në Itali, apo diku tjetër, ka një mbështetje të jashtëzakonshme sociale nga organet shtetërore, nga organet e pushtetit lokal. Gjë, do të thonë që mungon në Shqipëri, sepse akoma nuk është formësuar koncepti I pagesës taksave në mënyrë të rregullt nga qytetarët e ndershëm, nëpërmjet vetë deklarimeve të sakta, për shkak se jemi treg informal etj. Etj. Zyrat sociale në Shqipëri janë ndryshe nga ato që janë në Zvicër, problemi social trajtohet ndryshe, por për sa I takon dëmit moral, dëmit biologjik, dëmit pasuror që ka pësuar zonja Meli, gjithmonë këto mbeten çështje personale, të cilat trajtohen gjykat nëpërmjet marrëveshjeve me avokatin e shtetit ose me avokatin e zgjedhur kryesisht nga pala. Mm-hmm. Dhe besoj që në rastin konkret nuk duhet të fajsoj fare ish-bashortin, as duhet të kërkoj llogari për faktin mm-hmm. që është larguar nga banesa. Jetesa po pse palët nuk u treguan të sinqerta me në? Jetesa... Të pranonin që jetojnë me njëri tjetrin? Nuk du të flasë për sa I takon sinceritetit. Sinceriteti e diçka që vlerësohet shkallë mbas shkallë. Ose mos më për... Dëgjo avokatë, bashorti, në qëfë se kjo gjë ka ndodhur... Qëfar problemi ka? Zonja Eli mund edhe t'i ketë shqetsuar e to, sepse për aq kohë sa kontakton me zonjën dhe jo me bashkëshortin... Jo, edhe me bashkëshortin. Madi e ka lajmuar bashkëshortin që do bëhet pjesë e emisionit. E ka lajmuar. Më falë, bashkëshorti është larguar anxhi nga shtëpia në një formë jo të duhur. Dhe bashkëshorti asnjëherë nuk e ka pohuar që jeton me këtë zonjë. Të lutem, dhe në qoftë se bashkëshorti largohet se do ikin në Kosovë dhe jeton me diku tjetër, ka një motiv. Ka një motiv. Ti e quan krim atë që thotë zonja Meli bashkëshorti ka bërë ndaj meje? Mënyra e largimit, mënyra se si ka shfrytzuar në këto 17 vite. Do ta shpjegoj me anë të komentit, sepse ndoshta është edhe një martesë e lodhur. Nuk e di se nuk do ishte transparente është martesë e lodhur, nuk dua të jetoj momentin. Realisht un jam shumë skeptike për këtë rast, sepse raste si dita e sotme un kam I kam të përditshme. Okej. Kështu që ka shumë raste të tilla ka. Absolutisht po, më duhet të dëgjoj edhe variantin e zotrisë në fjalë. Pak a shumë e ka thënë zotria. Në 17 vite ashtu sikur se e komenton edhe zonja Eli. Zotria merret me kërcënime dhe jo me sqarime. Kjo është çështja. Mund të jetë I lënduar, mund të jetë I lodhur për çfarë? Nga kjo gjë, ndonjëherë lëndimi personal kthehet edhe në agresivitet kundrejt të tjerëve. Sa më shumë ti ndihesh fajtor, aq më shumë ti mund të reagosh ashpër. Jo, zotria nuk ndoshta mund të ketë qenë një gjë që ka mbaruar prej shumë kohësh, pra në 17 vite mund të ketë qenë një martesë e lodhur që shpeshherë mund të diskutuar dhe për ndarje. Jo, mos bini prej mashtrimeve, zonja ka probleme, zonja do t'ju padis juve dhe zonjës. Absolut, edhe një mujore mund t'jetë e lodhur. Zonja Meli ka një avantaj. Po vetëm të respektoj njëri tjetrin se është momenti jam. Ajo shtron, nuk desha të ndërpres, në është vetëm për saktësi. Ajo shtron një qështje. Unë thot kam ngelur pas gjëhët, me janë marë 25.000 franga nga banesa, dhe gjithë çka kisha ndërtuar në jetët, ma mori, thëtë, ishë bashkëshorti. Pra, me dy fjalë, ajo e ka tregu gjithë gjendjen e saj ekonomike, shpirtërore. Ose mos të hynte rrugës të fëmijës in vitro, në qoftë se ai nuk do jetonte deri në fund me të, marrëdhënia kishte mbaruar. Anxhi, unë mendoj që zonja Eli e ka ditur që kjo ishte një martesë drejt fundit. Në momentin që këto e kanë lidhur martesën e tyre, absolutisht nuk e kam ditur kurse një bashkëshort të çantë në spital dhe thotë do ta bëjmë. Zonja Eli, ju lutam, ju e keni krijuar marrëdhënien tuaj kur keni qenë 16 vjeç dhe keni qenë minorena, sepse aktualisht jeni 33 vjeç. 33 vjeçë, në 17 vite sigurisht keni qenë shumë e vogël. Në një moment që ju rrëfyet, pra duke u bazuar në rrëfimin tuaj, kur tregoni për një partner I cili nuk ju ndihmon, nuk ju mbështet, ju tradhton her pas here, ju kapni mesazhe të cilat flasin për marrëdhëniet e tij qoftë aktuale që ai mund t'i ketë krijuar në të tashmen, po qoftë edhe në të kaluarën, sepse ai s'mund të jetë përgjegjës nëse një ishe dashur e tij e mendon akoma apo nuk e ka harruar, ashtu siç ju pretendoni, pra edhe siç e keni dhënë deklaratën tuaj. Kjo të shpihet të mendosh që martesa juaj nuk ka qenë me baza të forta. Keni munduar shpeshherë për të sjellë në jetë një fëmijë me idenë që fëmia e lidh më shumë çiftin dhe kjo ndodh në shumë çifte.
kur martesa nuk funksionon ose kur dashuria mund të mbarojë nga njëra anë apo nga ana tjetër apo të dy, vendosen të sjellin në jetë një fëmijë me idenë që fëmia e lidh më shumë çiftin. Nuk dua të hy fare pjesës në cilën ju ndoshta keni dashur ta mbani bashortin tuaj, keni qenë e dashuruar me të, keni pretenduar që ai mund të ndryshojë her pas here pas çdo gabimi. Mendoj që ndoshta siç e tha edhe moderatorja dhe autorja e emisionit Evis Ahmeti që ish bashkëshorti juaj nuk ka pasur një komunikim të drejtë dhe le të themi brenda normave edukative, por ka qenë pak sa arrogant. Ndoshta nuk është ai drejt për drejt. Ndoshta ju thoni që ai asnjëherë nuk më ka kërkuar divorcin, nuk më ka kërkuar ndarjen, ndjeni e fyer, ndjeni e lënduar, mund të ndjeni dhe e vjedhur ashtu siç tha dhe avokati që ju ka marrë 25.000 franga dhe ju kërkoni ta bëni publike këtë gjë për të marrë ndoshta një konsult më të mirë juridike. Sepse ju mendoj që të gjitha hallkat dhe mosha e re juaj dhe vendi europian ku ju jetoni ju alion në të gjitha format që ju të dini se kush janë rrugët që duhet ndjekur. Në këtë formë ju bëni dhe jetën tuaj publike, bëni dhe jetën e bashkëshortit tuaj. Nuk e di pse është kaq e rëndësishme për të bërë publike e gjithë historia juaj ose mesazhi që ju doni të përcillni. Për sa i përket bashkëshortit tuaj që ka pretendime nëse ju mund të keni shqetësime të shëndet mendor ose nga ana psikologjike, kjo është shkollaj e vërtetueshme nga një ekspert i cili në gjykat bën vlerësimin e dur për sa i përket shëndetit tuaj mendor. Është ajo pyetja që unë i bëra avokatit. Mirë, dakord, nëse zonja me të vërtetë të shfaqë problemet të shëndetit mendor, apo kemi të tjerë qytetarë të cilët kanë një histori për të treguar, por që fatkeqësisht zhvuajnë nga shëndeti mendor. Nuk mund të bëhen dot pjesë e një emisioni, një televizioni, një mund të bëhen pjesë e një televizioni dhe emisioni, sigurisht që kur denoncohet një rast, është një staf i tërë në gjithë emision me zemër të hapur për gjithë publikun, ka dhe psikolog që e marrin përsipër për të parë nëse rasti do të marrë pjesë në emision ose jo. Ka disa lloje specifike ku nuk mund të marrë pjesë individi. Në raste të çrregullimeve shumë të rënda, sepse nuk është në gjendje që të ketë një koherencë mendimi me sjelljen e tij dhe ata në përgjithësi nuk asistojnë dhe nuk e kërkojnë të gjë. Kemi edhe rastin tjetër që ka çrregullime personalitetit të caktuara, të cilat mund të trillojnë ose të shpikin një histori, gjë e cila në emision me zemër të hapur nuk lejohet sepse ne bazohemi në prova, në fakte dhe trokasim disa dyreve të institucioneve për t'i paraqitur provat dhe faktet që ne kemi në mënyrë që t'i japim dhe zgjidhje rastit. Sepse kur rrëfehet historia në emision me zemër të hapur, ne sigurisht bëjmë edhe një model se si mund të zgjidhet nga ana ligjore, nga ana juridike. Mundohemi shumë që të zgjidhim dhe problematikën rastit më aq sa ne kemi mundësi, ashtu sikurse ne e kemi zgjidhur dhe e kemi treguar dhe sukseset tona. Nuk mendoj që është shumë nevojshme shpjegimi në çdo ditë që ne kemi transmetim dhe 16 vite transparencë. Anxhi, dëshmia e zonjës? Dëshmia e zonjës është shumë e saktë, është edhe e besueshme në gjërat që thotë. Unë që herët kur ajo e rrëfeu historinë e saj dhe tha ai është rilidhur me dashurinë e tij të parë ose me një marrëdhënie që ajo ka patur në fillim, isha pothuajse e sigurt që ato mund të mbajtur kontakte her pas here nëpërmjet rrjeteve sociale për gjatë gjithë këtyre viteve. Fakti që ju rrëfeni që ai ka qenë një natyrë e cila tradhtonte vazhdimisht jo vetëm me ish të dashur që e ka patur para 17 viteve, por edhe me të tjera, tregon që është një person i cili nuk ka ekuilibrin e duhur për të qenë në një marrëdhënie korrekte, konstante dhe serioze brenda normave. Çfarë ke këshill të fundit për zonjën, por edhe për zotrinë edhe për zonjën tjetër, se është ky tregon se cili nuk di më si ta ndaj. Për zotrinë edhe për zonjën tjetër. Do të flisni me emra, jo se e kuptoj dëshmanin. Ram prej shantazhit të zotrisë apo të zonjës, por ky është parimi jon ndër vite, nuk ka nevojë na i tregoj ky zotria sepse vetëm një sjarim nuk tha që po un jam larguar dhe nuk jetoj me zonjën për këtë shkak, po un ja ka marr këto para, nuk ja ka marr këto para, por u mor me policinë dhe me policinë e gjykatën ky zotria dhe zonja le t'ia tregoj vetes së tyre për mënyrën se si ka ndërtuar marrëdhënien dhe që të dy si zonja si zotria të padisin personat përkatës me cilin kanë
kanë detyrime, sepse kanë shumë vite martesë, kanë detyrime të japin një lloj shpjegimi pse e prishën martesën e tyre. Nuk jemi ne këtu, por ama ne do ta dëgjojmë Melin dhe shumë mel të tjerë që do kenë nevojë për emision me zemërtapur. Po Anxhi. Moralisht në 17 vite martesë nuk janë pak. Sigurisht që për të dy palët, si për zonjën Meli, por edhe për bashkëshortin e saj, sepse aktualisht është bashkëshorti i saj, pra shkosa nuk kanë bërë një ndarje ligjore, është e rëndësishme që të sqarohen dhe të kenë një marrëdhënie njerëzore përfundimtare nëse dy palë ndahen. Askush nuk mbetet totalisht i kënaqur, edhe janë të rralla divorcet që kanë një kompromis të lartë edhe shumë qytetar midis palëve. Për sa i përket zonjës Seli, është një vajzë shumë e re. Jemi pothuajse moshatare të dyja dhe e di shumë mirë se çdo të thotë një moshë 33 vjeçare. Jeni shumë e re për të parë jetën tuaj përpara, për të ecur dhe për ta hedhur pas shpine të gjithë këtë histori e cila ka qenë vetëm vuajtje, sepse në 17 vite ju pohuat që nuk keni ndjerë respektuar, nuk keni ndjerë dashur, nuk keni patur respektin që meriton çdo grua në martesën e saj apo në shpinë ku ajo gjendet. Faleminderit Anxhi, faleminderit edhe rrugën ligjore dhe do të arrijë një lloj qetësie. Ajo e tha pak a shumë se si kërkon ta bëjë procedurën ligjore. Janë ai përgjigje të gjykatës diplomatike, po është ai mashkull që nuk janë asnjë përgjigje gjykatës. Deri sot nuk ka ardhur, kum kërkuar nga ai, një marrëveshje nuk deri tash nuk ka pranuar. Pra ke kërkuar Eli një marrëveshje dhe nuk të shofruar dhe e vetmi alternativë ishte dritarja këtij emisioni që me sa duket ky zotëri edhe emisioni nuk e respektoi të ishte përballë te ose të na jepte në një shpjegim. Atëherë ke kompritur që nuk reagon ai, është ditë se ai jeton me gënjeshtra. Okej, Eli, të falenderoj, besoj të në... Që ka thonë që jam me smutën me psiqik me dorës, që ka thonë, absolut nuk është e vërtetë. A ishë më mirë, Eli, që e ndarë atëre, kjo ta paraqet më mirë situatën që ke bërë zgjedhjen e dorës. Dërsa unë i bëj një thirrje zotërisë, nëse ka fakte që ju vuani nga shëndeti mendor, atëre le ta sjelli dhe do jemë e gatshme ta paraqes tek publiku dhe do themi që Eli vuante nga shëndeti mendor dhe zotëria ka drejtë dhe ti kërkojmë një falje publike. Eli, sidoqoftë, ju zbatoni të gjitha rregullat që ju tha edhe avokati, edhe psikologja. Besoj se do jemi në korrespondencë së bashku, nuk do ta ndërpresësh korrespondencën me ne, se çfarë do vendosë gjykata, si do përfundojë gjithë kjo histori. Besoj se është me shumë interes edhe për ata që na ndoqën drejt për së drejti ditën e sotme në ekranin e televizionit News 24. Të falenderoj dhe të përshëndes. Gjithë mirat, Eli. Faleminderit, përshëndetje. Që sot e tutje një jetë sa më të lumtur. Faleminderit miq që na keni ndjekur drejt për drejt në ekranin e televizionit News 24 dhe jo vetëm në live stream Balkan Web në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për gjitha mesazhet dhe komentet tuaja që dërgoni në kohë reale. Për sa i përket tematikës që ne trajtojmë çdo ditë në studion e emisionit me zemërtapur, na ndiqni në rrjetet tona sociale në Facebook dhe në Instagram. Aty gjeni të gjitha mënyrat tona të kontaktit që ju të denonconi rastet tuaja për të bërë pjesë e emisionit me zemërtapur. Çdo ditë do falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online për pasqyrimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Ndërkohë kemi një tjetër version për të gjithë ata që nuk na ndjekin dot në këtë fash orari, atë të kanalit ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemërtapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vim. Deri atëherë, miru takofshim.